Ti I emotiv I jetës time, emocionohet Einxhel. Dagz I bën një surprizë live në studion. Einxhel ka qenë ftuar në një emision teksa po diskutonte marrëdhënien në distancë, si tem Einxhel ka treguar se të njëjtën gjë e ka përjetuar dhe ajo dhe vazhdonë ndjen donse me Dagz takohet shpesh. Por sigurisht që Dagz ka gjetur një mënyrë si të surprizoj të dashurën e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai ka dërguar një buqet me lule në studio ku shkruhet: "Pa gras ka bot, bota ime pa ty s'ka kuptim." Teksa Einxhel e ka marrë në duar, është emocionuar dhe e ka falendëruar dhe është shprehur se kjo është hera e parë që Dagz I dhuron një buqet me lule. Thank you.